Mirë. Ta shkaj e këra fund, u njën dhe video që e shqoqova, në gisht në dytë është në krisë, në shqoqova, partë. Pjesa e falonzo për proximale, për nuk ka distopia, për që e me formë në ortopedi në investe që të vendosë në gips, që të nuk ka. A ma shumë nice ke, dhe më kanë trajtu si princesh. Dhe më thonë, nësë, keni hesap me thynë e komë nësë dëni. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Ana, urdhëro. Si ndihesh tani? Mirë, shumë mirë, edhe faleminderit për juve, për kujdesin edhe spitalit e krejt që ankohen me mua gjatë këti rrugtimit shkurt, ama si që ju thashe dhe këtë në maherët, definitivisht kanë hesap me ty ne i gishta, ne i komë se trajtimi shumë i mirë. Më duket se të ka kapur syri i keq, moj vajt, me gjitha të kërcima dhe këndime në për shtëpi. Edhe unë thashe më syshi, po kështu s'po më dhamë, jam okej, okay, edhe këta po sillen shumë mirë me mua edhe po kujdesen për mua, kështu që... Kush konkretisht po sillet më mirë dhe po të rigati? Po krejt ka pak, artoni pak ma ofër, po më rrenë beka, getinjo, stresi. Stresi është gjithë kohës, a dëndim, a dëndim, se po mundona mos me i pengu kërkujt, a dhe mos me të pru, a ma po mundona vetë me... Më mësu dhe me hecë me këto, se s'po disha me hecë, në fakt. Ana, të pyta shota, apo tre gati? Ja, shota, shota ma ka jetë papuqen që ta shvonë, një papuqe. Ama mirë dhe shota. Mirë, sa me ndonë, Ana, që në tarëmën do të penalizoj kjo, sepse ti do të ambash komën në alqi për 10-12 ditë, apo nuk e thyrje, ke qarje të gishtit, apo po, komës, ta sharojnë. Ata më thanë që do të me bu një kontrol në bas 3 dite me parë nëse kom nevoj me mbajt 10 ditë gipsin apo jo, kështu që mbetët të shijet. Menoj që nëse ka diçka aktivitet me sport kështu me vrapu, sigur të në veç duna me mbajt men, si herë në fundit jo, që ullat të... Jo, veç i shën durt, nëse ka në aktivitet, veç i shën durt. Ka mu mundu me shfridzu vetën kapacitetin tem, do shtanë qa do që du të mjunimu banorve. Mirë, ju banorë, si po mendoni për zhvillimin e lojës anës tashitutje? Nëse i duhet me pas do një aktivitet fizike dhe diçka tjetër që nuk mund të participoj 100%. A ju pengon kjo në fakt? Jo, s'na pengon, sepse vllai i madh mendoj që nuk ka rrinë të derin shëndetin, ta të zdoj derin shëndetin tonë, kështu që do ta mendoj që do ta zëvendësojmë çdo lojë. Mendoj që do të më përmend edhe një fakt që me gishtin e vrojm ka qëndruar edhe për mi piadestal aty me atë lojën. Ka duru, qaq. Kampioni mund të më konë, nështë e që se lojmë lojen me një kom.